Gjendet për bol varezave të të gjithë të rënve, pak metra larg shtëpisë familjes të Adem Jasharit. Por kjo e Sadikut, në kompleksin memorial në Prekaz, nuk është mbrojtur si ajo e komandantit legendar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Tek në dhjetor, pas gati 25 viteve prej kur u dogj, e nga ku 15 veta ranë dëshmor, po punohet një mburoj që e siguron shtëpin nga dëmtime. Por investimin që e pritën gjatë, shprehen të lumtur fëmijët e Sadikut. Kuha e bët vetën, kebi edhe shkatrimin këtë drejtemi. Mi po shpresojmë që ato mos tjenë të mos të madhe. E me gjithë kohën që ka kaluar, pasardhës e i dëshmorit, nuk e haron bisedën e fundit me familjarët, që ranë në tre ditë tragjike, 5, 6 e 7 mars të vitit 1998. Pak para luftimeve këtu, thirën telefon, pyta vladës, që është gjendja atje, dhe është forës atje njës drejtim Likashanit, Qirezi, që është gjendja në Prekaz, ta vladë në këtë jemi në rreth, po jemi të pregaditun. Punët doli të shoa dhe i pari dikasterit të kulturës, Hajrulla Çeku, i cili tha se ndërhyrje po bëhen edhe në objektet të tjera të kompleksit. Disa ndërhyrje emergjente veç kanë përfundut, disa janë në proces, më thamë po flasim për 4-5 objekte ndërtesa brenda kompleksit memorial. Kjo që kemi këtu që sa po e vizituam, besoj që gjatë janarit do të përmbyllet. Ministria ka në plan që gjatë vitit tjetër të shpallë konkursin ndërkombëtar për një master plan, i cili do të shpërfaqë se çfarë restaurimi dhe konzervimi do t'i bëhet gjithë zonës së kompleksit.